Jemi në momentin e lojës 5 sekonda këtu në Why Not. Dhe pa thoni miqtë e mi, ne të gjithë e dimë, domethënë, po të të vëmë në dieni dhe ty e dashur që kjo lojë luhet me një kundërshtar. Jam unë që e drejtoj, ti ke një kundërshtar këtu. Ke 5 sekonda kohë për të numëruar 3 gjëra, 3 faktor, 3 elemente, 3 objekte, 3 fruta, 3 nxehte, 3 thash. Kështu funksionon kjo loja. Okay. Dhe ne menduam që për këtë lojë të ftonim këtu bashkëpunëtorin tënd të një ndër sukseseve të tua, të një këngë që në fakt kur ka dalë ajo këngë, është ajo këngë që i kam gushduar të gjitha femrat përpara ekranit. Nuk e di çfarë bënin burrat kur gjitha femrat i linin punën për gjys dhe rinin para televizorit se dilte kënga Anila Mimanit, por që ne do ftojmë këtu në studio, e kemi surprizën e Why Not, vetëm me surpriza sot zemra. Po pra. Pse jo? Kështu që kam kënaqësi të ftoj për lojën 5 sekonda këngëtarin Rati. Snow is falling from the sky. Më bukur është sepse Mila nuk më ka marrë ke klipi. Ha? Jo se s'm ka marrë, po isha në përdasme kohë dasmave. Po po. Mila s'm ka marrë ke klipi edhe sonte të erdha këtu. Ha, ma kaftof. Ha? Ma kaftof. Ja ku jemi këtu bashkë, mua po më pëlqen shumë që jeni. Me që s'patët mundësi të bënit klipin bashkë, unë them në fund të lojës, ta këndojmë këtë. Edhe veshën e ka kombinu me unë, shita. Shipe, jeni perfekt, si ku e keni lojë dhe lajë. Fix. Rati kënaqësi shumë që erdhe. Faleminderit, unë i kam si e cikto, e them si edhe për këtu ke Ora News, jam gjithmonë si shpitlë. Po, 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 po. Keni 5 sekonda kot përgjigjeni. Thoni fjalët shpejt e shpejt, i bini ziles me ato. Rati, më thuaj tre mënyra se si futesh në muhabet me një kolege në palestër. Palestër, sa pesha të rënda, sa bukur ke bo, o, sa mirë bon tricepsi. E kapin ko. Anila, thuaj tre mënyra për të përshëndetur. Çkemi, si ke qënë, si e kalonë. Okay. Rati, tre veti që vlerëson tek një femër. Syt, mendjen dhe trupin. Më pëlqen. Ja futi kop. Jo, pse? Më pëlqen. Mendja. Ja futi kop. Anila, thuaj tre gënjeshtra të zakonshme. Trafik? Mhm. Kam gocën smur? Po e treta kush është? E di pse se s'para gënjeshtrën prandaj. Prandaj. Okej. Okay. Prandaj nuk u vi, nuk. Blen, blen. Kto kto janë në raste kështu ekstreme, kupton? Kalojm tek Rati. Rati të lutem, thuaj tre sharje që bën kur je me nerva. Pis, hale, legen. Atëre. Anila, kjo është fiks për ty. Rendit tre gjëra që shikon me kujdes te pasqyra madhe. Pallukën, vetullat, Se të lëtë. Gjeti, gjeti, ishofi, ishofi dhe se të lëtë. Atërë, Rati, tre metafora se si e quajnë ndryshe gjoksin e femrave. Bombë, silikon edhe pjeshkë. Anila, thuaj tre gjyra pa të cilat nuk bëndot. Uin, shesën me korendë. E, po të gjithë kanë thëmë pa telefonin. Telefonin! Kanë thëmë pa letët. Jo, dhe burin, po të thush shesën me korend. Se kam shumë problem burin. Të thuash shesën me korend? I don't know, girl. Ne pra mishtemi, kjo ishte lojë.